Alfred Gjeta është një iriqe prej 15 viteve, jeton në Britaninë e Madhe, ndërsa familja e tij banon në lagjin numër 17 në zonën e Ishkënetës. Pas rikthimit të Durrës për disa ditë tek familjarët, emigranti ka menduar të kontribuojë vullnetarisht për gjelbërimin e zonës ku ata banojnë, nisur dhe me problemet e shumë të rënda mjedisore që ka ky terren. Kështu e mbolli 50 pemë lënd anash kanalit të Madh Vala e Detit, me shpresën se do të ndikojnë në përmirësimin e cilësisë së jetesës banorëve të kësaj lagje. Madje ai nuk duron që të bëjë thirrje edhe migrantëve të tjerë apo bizneseve që të ndihmojnë sadopak në zhvillimin e zonës. Jetoj për 15 vitesh në Angli. Jam banor i zonës këtu, duke parë iniciativën e disa sarianit, disa kryetarëve të komunës që janë në Tiranë. Vendosa dhe unë që të kontribuoj sadopak për komunitetin me disa pemë, që të rregullojmë qytetin, bëjmë Durrësiri sa më i bukur, sa më i pastër. Inshallah mendimin e sarianit të vendosin edhe koshat e veturinave, do rregullohet infrastruktura dhe ftoj të gjithë bizneset që janë tu afër, emigrantët si puna ime, sadopak një pemë, një ditëlindje, një gëzim, po mbjellë një pemë, mbjellë një gëzim, mbjellë një dashuri. Kjo nisëm është përshëndetur dhe nga kreu njësisë administrative nr. 6, Serian Mazreku, i cili fton djemë të ri dhe banore që të bën pjesë e kësa iniciative, si dhe të kontribojnë për shëndrimin real të ishkën e jetës në Durrësin e Ri. Falenderoj përzemërsisht për këtë iniciativë për të mbjellë 50 pemë në Durrësin e Ri. Mendoj se gjithë djemë të ri dhe gjithë zonat duhet të bëjnë pjesë e kësa iniciative dhe të mbjellin sa më shumë pemë në zonën tonë dhe të mbërmajmë gjithë infrastrukturën dhe të bëjnë sa më kontribus në mënyrë që ta kthejmë realisht në Durrës të Ri këtë zonë. Ndërkohë me gjithë sektor jetojnë rrëth 50.000 banorë, bashkia e qytetit nuk kam bjellë këto vite, asë një rrëjnë peme dhe rrugët janë lënë në mëshirë të fatit dhe të plurëve të pista nga kanalit e hapurat të ujrëve të zeza që ndoti narin masivisht.